Një ndër që unë mendoj, tragedit e mundshme që mund të sjell ky virus, është qashtja e imunitetit. Dhe një ndër enigmat rreth këtij virusi është se sa ky virus do të lënë imunitet. Kemi ne viruse për shembull. Do të thotë është ende enigmatike, nuk ende është enigmatike, ende jo mirë e shpjegume. Kemi viruse, për shembull, ta zonë virusi i frutit që e njohën, ai e kalon një herë frutin, ai të lënë imunitet të përjetshëm. Por viruset respiratorën përgjithsi, si edhe viruset sezonale, dhe lënë imunitet të shkurtër. Ne ende nuk kemi testet serologjike, me cilat ne mund të përcaktojmë imunitetin e personit. Por në publikimet e kove të fundit, të vendeve që kanë përballë edhe më herët po virus, ka gjithë më atje për dana se personat, ky virus lën imunitet të shkurtër. Dhe ka dana se ky imunitet bjen bas disa javesh, bas tre mujsh. A do të kjo që mund të rikthehet virusi? E kjo, nëse... Në një është se nëse lën imunitet, ai imunitet, ata antitrup, tha, sa do të jenë mbrojtës. Ne kemi viruse të ndryshme, për shembull, ta zonë virusi hepatitit C krijon antitrup, tha, sa dush, por nuk janë mbrojtës dhe nuk krijojnë mbrojtje.